Как фа? Есть. А, почу, почти. Poštani gledoci, dobar dan. Un poglasiti i prmu bama mila si pelpala, a shtu le pelmasi. Un me shqiptara nuk po kam problema me ta poria për dita, da po piu kafu, da po piu qaj, da po piu buk. Po haju, po piu buk, haju buk. Ama po ples mu bama mila si Kosova i Serbia me tohia, tu që un do glasiti për haj koft kësmet pestin. Ty bestine! Hej, hej! Shka po lip të këtu ka zem? Po, po, da, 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 gla, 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 glasitu. Je, vëlla, kini glasit e kini rinë to. Ha? Ha? Shafi, ta që ta shkenë vjetë ashtë me njeve, ashtë me ata. Ka, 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 këfa ta? Ata e Rusia, ja ka mërdi. E në mani që fi se në Rusia gjithmonë aftë, aftë atje temperaturat janë minus. Atrelq, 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 nuk po thëmë Rusi minus të, po ja ka mërdi Majlinda, tre u shtorë, të që flamurin ashtë. Ma, Shafi, Shafi. A, që më knallë zanë. Po dojmë dialog me ta. Anë ardita dhe njeve mi më shosh. E, ta hal, a, a, a. Ku e ki nonen? O, zran? Yes. Që se ki nonen? Majken, që se ki je? Majko moja umbro, mo, ti ka vdeka. O, e, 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 s'po thët për nonen tonë, he ty nonen, po për nonen rësi për të vetë. A, Rusia një ven nangulli. Nangulli? O, valoj, a, ma, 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 valoj, sa, sa, ka ngulli Rusia, që ajo kësha ngulli une, ne i se sa lihi. Ah, Milanka, Milanka, bre. A da hile, zëran, qësha Milanka, dusha moja. Pa, dobro, Milanka, a ka këfaj, dhe të punu ka shpija mirë, dobro, dobro. Qka ti, qka ti Milanke në dushi, qka Milanka dushi? Ja, ja, pa tham, a ja ka njës halot dushki, me ro, me mugullu, moli. Jeste, jeste. E Zoran, aspo ki shka band ti ka shpijavish me dol me glasit këto a? Aspo ki ti heqa për ka shpijavish, haq hop ty glasit a? Po jeste Sofia, aj pun ka shpija po ka balla di po obligira, obligira, Beograd, obligira glas... Ma! E! Beograd? Mer frinçel! Zoran? Qka bone zëran, zotit e vrof, që në jam alergjin përnë? A Sofia, merë frinë thell, dika du të melshua, e po del dita? A kua? Ka një me, që ta që ka njës vjallë shumë të anonë, s'po ja umon hiqë, merë frinë thell! A banë brësalli pak ma plit ka? Këtu në Kosovë nuk ka plit, vish fell e ma fell! Ja, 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 merë ma plit, merë, tja po të më nahil mua, merë në të bënë! Sali, për këse ma... Ja, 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 ja. Zoran! Jeste, Sali. Që shumë bre... Milanka la hilje. A, ko qa trup, halo qa shtu. Që, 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 Milanka qa trup? O, Shafi, e ka pos dhe trupat të mullës të mirë, valoj. A, për jamon men trupat e mullës të ja? O, je trupat e mullës, për jamon men edhe mullës, zë. Për? O, valoj! A, Zoran! A shpihunin e nëonë se kur Kosova pa shpihun s'ka naqë. Puz zërti të vrof. Sali, mola Milanka vishku, vishku. A jenë vishka? Përstema, Sali, qka të dhëmë zëronë, përstema. Mëllim. Mëllim zëronit e muë. Hani, hajde, hajde. Thu i zëronit. Pë? Glacit për me glacit, shko glacit në Sërbi, da shrije krejt. Se nëmë Kosovë. Na Kosovë, glasit mi vetë! Zoran, jesë. Ki translate për Shafish. Jesë. Shafia për thëtë, glasit për glasit, qëko glasit një atje në Sërbi. Ndash edhe dhinu atje. A për me glasit, na vetë glasitëm të Kosovë. Edhe, merë frimë të më! Vista, te, a qështu ja përkseva si unë e ty, kytina? Po e dhepse? A mërë e vesh? Jesë, po e dhe... Merë frimë të më! Kër! Vëtë! Oh, nëne, oh, nëne. Oh, nëne. Oh, në haus, oh, drejë që të haus.
Mare.